keni talent për të kënduar, por jeni mbi 35 vjeç dhe nuk keni patur asnjëherë mundësi të dilni në skenë, tani është momenti juaj. Vision Plus, së bashku me produksionin që mban vulën e emrave të mëdhenj si Pandi Laço, Bledi Laço dhe Adi Hila, juftojnë të gjithve t'i bashkojni audicioneve që do të zhvillohen në datën 1 dhe 2 tetor nga ora 11 pranë studiove të televizionit. Ea është fituesja e Gjenio! Pas suksesit të tetë të spektaklit të talenteve të vegjel, Gjeniu rikthehet për t'i dhënë një mundësi të gjithë atyre që dikur kanë humbur shansin për të qenë një yll i muzikës. Gjeniu i Madh është një program që mund të kategorizohet si talent show, sepse konkurentët e përzgjedhur do të jenë personazhe me cilësi shumë të mira vokale. Ata që do të përzgjidhen janë nga fusha të ndryshme të jetës, por jo artist profesionist. Por, më tepër detaje rreth spektaklit do të mund t'i zbuloni në ditët në vijim vetëm në ekranin e Vision Plus.